Kryeministri Nano ka nisur sot një ditë përpara mbledhjes së kryesisë dhe grupit parlamentar të Partisë Socialiste, konsultimet për zëvendësimet e detyruara në kabinetin qeverisës pas dorëqjes së Ilir Metës dhe Sokol Nakos. Të konsultime nuk kanë qenë të lehta për faktin se veç aftësive profesionale, kandidatët duhet të kënaqin dhe sensibilitetet e ndryshme në grupet parlamentare të Partisë Socialiste, i cili duhet të shprehet nesër nëse do të jepet votë besimi ministrave të rinj. Bisedimet dhe negociatat janë zhvilluar në zyrën e kryeministrit, ku siç bëhet e ditur, refuzimi i parë ka ardhur nga ministri aktual i mbrojtjes Paneli Majko, i cili nuk ka pranuar të zërë postin e lënë vakant nga Ilir Meta. Edhe emri Namik Dokles, i cili kohë më parë dha dorëqen nga kryetari i kuvendit, ka qenë në truezën e Nanos fillimisht si opsion për të zëvendësuar Majkon në ministrin e mbrojtjes, nëse ky i fundit do të pranonte ofertën e Nanos. Dokle ka patur një takim të gjatë me kryeministrin në zyrën e tij, por ende nuk konfirmohet nëse ai do të pranojë të jetë pjesë e kabinetit Nano. Ermelinda Meksi, e cila gjithashtu është takuar sot me kryeministrin, ka pranuar postin e ministrit të integrimit të lënë vakant nga Sokol Nako. Por deri më tani asgjë nuk është përcaktuar qartë, ndërkohë që kryeministrit Nano i duhet të mbyllë sot të gjitha negociatat me qëllim që nesër të shkojë në kryesi dhe në grup me një projekt definitiv, i cili të mos has kundërshtime.